apo ushqimi me të pritës dhe ngrënit më të mase. Shumë të rinj dhe të reja kanë pasur sëmundje që kanë përfunduar me sulme në zemër dhe probleme e çrregullime të organizmit. Agjërimi përmirëson shëndetin, rregullon metabolizmin, rifreskon gjakun, pastron organizmin nga helmet toksike, lan tëmthin, stomakun e pastron nga mbetjet e tepruara që ngarkojnë të mase. Agjërimi forcon njeriun shpirtërisht, mendjen e rigjeneron, ngrit moralin, jep shpresë, të fut të mendosh për të tjerët dhe për të varfërin, për njerëzit e luftëra dhe që jetojnë në varfëri. Në Kuran thuhet: mirë po që se dini, agjërimi është më i mirë për ju. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: hani syfyrin, se në të ka bereqet të madh. Mjekësia shpjegon se njeriu gjatë natës në gjumë, stomaku i tij prodhon shumë aciditet dhe njeriu kur ngritet për të ngrënë syfyr, konsumon dhe stabilizon organizmin. Iftari hahet pas pastrimit të përgjithshëm të helmeve ushqimore, vjetore dhe ditore. Ky pastrim bëhet gjatë këtij muaji dhe organizmi i njeriut kthehet në origjinalitet duke u pastruar nga mbetjet kimikale. Reflekto, revistat më prestigjioze botërore të shkencës dhe mjekësisë kanë treguar vlera që ka agjërimi për shëndetin dhe trupin e njeriut. Ai forcon kujtesën, pastron qelizat toksike nga trupi, largon nga epshet impulset e pakontrolluara, eviton gastritin e mban trupin në formë. Muhamedi alayhis salam ka thënë: agjëroni sepse agjërimi është mbrojtje. Mbrojtja është të shtrëngosh dëshirat e tua, të qeverisësh ato. Immanuel Kanti thonte: personaliteti është autonomia e vullnetit. Agjërimi qeverisë emocionet spontane, e bën njeriu më të matur dhe që të punojë e të veprojë për aspekte ndërmjetësore me maturi dhe dituri. Agjërimi ndihmon në mënyrë graduale shërimin e këtyre sëmundjeve. 1. Sulmet të zemrës kardiake dhe arteriosklerozën. 2. Diabeti. Diabeti i cili dëmtohen nga agjërimi, ata që kanë diabetin, ai ndihmon në shërim. Diabeti nuk dëmtohen nga agjërimi. Ata që kanë diabetin, ai ndihmon në shërim. Agjërimi ndihmon për të shëruar sëmundjet të rrugëve, të frymëmarrjes dhe astmën. 4. Parandalon formimin e gurëve në veshka. 5. Sëmundjet e mëlçisë. Agjërimi është provuar se ka fuqi të shërojë ato pa efekte anësore. 6. Sëmundja e lëkurës, veçanërisht alergjitë dhe ekzemat kronike. 7. Hipertensionin e lartë të gjakut, shëron më të madhe. 8. Ndalon sëmundjen e kancerit. 9. Forcon psikologjinë dhe intelektin. 10. Agjërimi konsiderohet arma fitestare në mjekësinë e parandalimit të sëmundjeve. Sot harxhohen miliona euro për një shëndetësi të mbar. Janë bërë disa lloj preparatesh, ilaçesh për parandalimin e sëmundjeve nga më të ndryshme. Kur dihet se sëmundjet hyjnë nga portat ku kalon ushqimi dhe kur agjërimi ka orarin dhe cenzurën ushqimore, është e vështirë